بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا كريم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم جل شانه وفلندرم كورس صلوات ده سلامة تونا ببعمرين تون محمد عليه الصلاة والسلام. I dërgojmë bi familjen e ti, bi shokët e ti, dhe mi gjithë ata cilët rrugën e këti pejgamberi deri në ditën e gjykimit e pasë. Vlezër, pa dyshim se gjithë njerëzit, kur kënë jetu me një kohë, ka pat një pjesë e tyre të cilët janë ankuar për rrethanat në të cilët jetojnë. Andaj, si kurse që ne sot dëgjojmë onë qëfar zemani jetojmë dhe me qëfar njerëzish jetojmë dhe qëfar shoqërije jetojmë dhe qëfar dynjaje jetojmë, edhe njerëzit më pari kanë thonë njëjtat fjalë. Nuk kemi ne diçka më ndryshe se sa ata, ndoshta përpos disa avancimeve në teknologji ose në disa aspekte tjera. Për këtë shkak, jeta njerëzore gati se çdo herë ka qenë kjo që është sot, me do ndryshime të vogla, të cilat nuk janë ndryshime rrënjësore, janë ndryshime, do me thonë, në aspekte krejtësisht të dorës së dytë dhe tretës. Mirë po, gjatë historisë e njerëzimit, çdoher njerëzit kanë pat nevoj për diçka për të cilën kanë thonë dietarët është më e nevojshme se sa nevoja e tyre për ushqim dhe pije. Ajo është udhëzimi dhe ajo është shpallje prej Allahut subhanahu wa taala. Dhe Allahu për këtë qëllim ka dërguar pejgamber dhe ka zbritur me këto pejgamber libra nga ana Allahut subhanahu wa taala. Për këtë shkak, vëllezër, Allahu kur i ka zbrit librat, nuk i ka zbrit librat vetëm si libër, por Allahu ka zbrit librin dhe me to ka dërguar pejgamber. Qëllimi i këtyre pejgamberve nuk ka qenë vetëm se që ti udhëzojnë njerëzit në rrugën e Allahut subhanahu wa taala. Me fjalë tjera, që këto njerëz ta mishrojnë atë të cilën Allahu xhelle wala e ka zbrit në këtë libër. Ne sot jetojmë dhe nëse kemi nevoj për diçka padyshim që është libri i Allahut dhe atë me cilën ka ardhur pejgamberi Allahut sallallahu alaihi wasallam. Mirë po, vëllezër, ne kemi nevojë edhe për diçka tjetër. Ajo është që dikush ta mishron në praktik atë me cilën ka ardhur Allahu xhelle wala. Dhe më së miri që na e ka mësua atë me cilën ka ardhur pejgamberi Allahu xhelle wala është Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Domethënë, neve sot na prezanton njerëz si modele për jetë, të cilët nuk meritojnë që ne të ulemi dhe të pim kafe me to, të cilët nuk meritojnë ndoshta selam dhe as përshëndetje të ju japim. Aq të ulët në moralin e tyre, aq të ulët në sjelljen e tyre, aq të ulët në jetën e tyre. Mirë po, ata na prezentohen si shembulltyr dhe modele për tritë tonë. Ata prezentohen si model të jetës për fëmijët tonë. Dikush do me thonë, nxit që këto njerëz llogaritën si të tillë dhe dikush i llogarit dhe i merr si të tillë. E merr si model, e merr si shembulltyr në jetën e tij dhe e merr si yrnek të cilin do ta pason jetën e vet. Kurse Allahu xhelle veala ka vendos kritere të larta që disa prej njerëzve të llogariten modele dhe shembulltyr në shoqërit ku ata jetojnë. Për këtë çka ka Allahu xhelle veala, kur ka dërguar pejgamberin Allahu sallallahu alaihi wasallam, ka lëvduar imanin e ti, ka lëvduar shikimin e ti, ka lëvduar zemrën e ti. Allahu xhelle veala ka thonë: "Wa innaka la ala khuluqin azim." Dhe o Muhammed, ti me vërtet je me një gradë të lartë të moralit. Këtë Allahu subhanahu wa taala nuk e ka thonë për askënd për njerëzve. Për shkak se kjo, ajo është cilësimi i moralit pejgamberit Allahu sallallahu alaihi wasallam, këtë formë është i domosdoshëm për një njeri për të cilin ka thonë Allahu xhelle veala: "Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana." Ju me vërtet keni në pejgamberin Allahut sallallahu alaihi wasallam shembulltyr, keni urnek të mirë. Kjo është e domosdoshme për atë njeri për të cilin Allahu thotë ky është shembulli për ju. Allahu ka zbrit me të libër, mirë po e ka dërguar dhe i ka thonë Allahu Azze o Gjell, dhe ne kemi zbrit për ti o Muhammed dhe me ti diçka me cilën ti do të shpjegosh, ti do të asëqarosh atyre rrugën deri tek Allahu Subhanahu wa Taala. Ky libër nuk ka ardh pa spjegus, ky libër nuk ka ardh pa model dhe yrnek i cili neve na tregon se si duhet të adhuruar Allahu Gjellu Ala. Andaj, unë mendoj se ne sot kemi nevoj që të kemi shembulltyr në mesin tonë. Mirë po, çdo shembulltyr në mesin tonë, me dojë mos të ketë një shembulltyr parasysh. E është Muhamedi alaihi salatu wassalam.
njeriu më i mirë i cili ka ecë nëpër këtë tokë, dhe krijesa më e dashur e Allahut subhanehu ve teala. Për këtë shkak Allahu xhellahu ala ka thënë: "Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana." Ju me të vërtet keni në pejgamberin e Allahut uswe, shembulltyrën më të mirë. Ka thënë shembulltyrë të mirë, po ajo është realisht shembulltyra më e mirë sallallahu alaihi wasallam. Mirë, po e ka përfunduar Allahu xhellahu ala ajetin me diçka. Ka thënë kjo është për kë? Limen kana yarjullah wal yawmal akhir. Kjo është për ata cilë shpresojnë Allahun dhe ditën e gjikimit. Që do me tha, kjo se një njeri është i sëmur, sildhja ti ushqimin më të mirë, aj nuk ka apetit për atë ushqim. Ti sildhja pasurin më të madhe, aj ka vetëm një gajle, gjendja në të cilën jam une. Kështu janë edhe njerëzit e devijuar. Ti sillu atyre shembullin më të mirë dhe njeriun më të mirë, dhe thuaj atij pasoje këtë njeri, atij nuk i intereson gjendja e këtij njeriu më të mirë. As nuk i intereson gjendja se ky është shembulli i cili mund të më shpije deri tek Allahu subhanahu wa taala. Për shkak se ai është i angazhuar me diçka tjetër, është i angazhuar me gjendjen e tij. Kjo është gjendja e një njeriu i cili ja ka kthyr shpinën Allahut subhanahu wa taala. Dhe Allahu ka kërcënuar gjendjen e këtyre njerëzve dhe ka thonë: "Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnah aw yusibahum adhabun alim." Le të kenë kujdes ata cilët e kundërshtojnë urdhrin e kujt? Urdhrin e pejgamberit Allahut alayhi salatu wasalam. Dhe me çfarë u kërcënohet Allahu azza wa jall? U kërcënohet dhe thot: "An tusibahum fitnah." Mos ti godet këta njerëz një fitne. Kan thonë disa prej dietarëve: "El fitnetu shirk." Fitnja shirku. Kan thonë si ka mundsi Allahu që t'ju kërcënoj tyre me shirk, ashtu siç ka thënë pejgamberi Allahut sallallahu alaihi wasallam. Dikush prej jush ka thënë pejgamberi Allahut sallallahu alaihi wasallam, do të ketë njerëz prej juve të cilët do të jenë të urul, ulur nëpër koltuqet e tyre dhe do të thonë: "Ajo që është në librin e Allahut merreni, ndërsa ajo atë të cilën nuk e gjeni librin e Allahut mos e merrni, duke aluduar në atë se nuk duhet marrur dhe nuk duhet kapur për atë me cilën ka ardhur pejgamberi Allahut sallallahu alaihi wasallam." Dhe dalin ngadalë ky njeri duke u largu, duke u largu, duke u largu, bjen në atë të cilën ne e quajmë shirku, ose kufër. Allahu xhalla wa ala na ruaj nga kjo gjendje. Andaj Allahu vazhdon dhe thotë që mos ti godet një fitne apo mos ti godet ndonjë dënim i dhimbshëm. Fitnja realisht përfundimin e ka të keq në ahiret. Në këtë dynja fitnja mund t'i vijë në forma të ndryshme. Mirë, po Allahu e ka përshkrujt më vonë dhe ka thonë: "Ose ti godet ata ndonjë dënim i dhimbshëm." Dënim prej, do me thonë, fatkecive natyrore cilat ndodhin këtë dynja, po ajo që është më e rëndësishme, dënimi më i dhimbshëm, është dënimi i ahiretit. Dënimi i kësaj dynjaje s'është asgjë në krahasim me atë me cilën Allahu neve na kërcënohet për në ahiret. Lusim Allahun që të na ruaje nga kjo gjendje. Për këtë shkak, vëllezër, kur Allahu ka thonë që ne duhet ta marrim këtë njerëz si shembulltyr, po ashtu na ka kërcënuar dhe ka thonë mos u largoni urdhrit të tij dhe kapni për urdhrin e tij, Allahu xhelle ve ala na ka treguar dhe rezultate dhe gjurmë dhe frute të dashurisë ndaj tij, të pasimit të tij, të marrurit si shembulltyr të këtij njeriu në jetën tonë, na ka treguar frutet e asaj nga kjo dynjë dhe në ahiret. Thot Allahu: "Qul in kuntum tuhibbun Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum." Thuaj Muhammed, thoj atyre, qofse ju me të vërtetë doni Allahun, mua më pasoni. E Allahu do t'ju don juve, dhe kjo padyshim s'është prej fruteve të cilat njeriu do t'i ndjet nga kjo dynjë. Dashuria yjte për pejgamberin e Allahut sallallahu alaihi wasallam, domosdoshmërisht do të rezulton me dashurinë e Allahut për ty. Se dashuria yjte për pejgamberin e Allahut alaihi salatu wasalam nuk është vetëm se rezultati i dashurisë tënde për Allahun xhallahu ala. Andaj ti don atë që e don Allahu, ti e madhron atë që e madhron Allahu, ti respekton atë që respekton Allahu dhe largohesh prej asaj e cila i dhron Allahun xhallahu ala. Për këtë çka ka Allahu e don këtë rob, sa i don pejgamberin Allahut sallallahu alaihi wasallam. Vetëm kaq, jo thot Allahu. Allahu do t'ju don juve dhe ç'është më e rëndësishme në ahiret, Allahu do të na fal mëkatet tona. Pse? Se ne kemi marrë si shembulltyr këtë njeri të cilin Allahu e ka dërguar si njeri që ne duhet ta pasojmë dhe si njeri të cilin ne duhet ta duam. Për këtë shkak, vëllezër, shembulltyr të përsosur njerëzimi nuk ka pa përpos pejgamberin e Allahut sallallahu alaihi wasallam. Ashtu siç e ka përshkruajt Hasan bin Thabit radhiyallahu ta'ala anhu, ka thonë: "Dhe ti me të vërtetë je krijuar ashtu si me dash njeriu të krijohet." Qofse kish pat dikush dëshirë përpara se të krijohet, si të krijohet,
do t'i shkryuar si pejgamberi Allahut sallallahu alajhi wasallam. Andaj Hasan bin Thabit ka thonë ti je krijuar si, domethënë, sikur se dëshiron dikush prej neve të jetë kështu. Ne nuk mund të jemi personaliteti i pejgamberit Allahut sallallahu alajhi wasallam. Mirë, po ne që mund ne mund të bëjmë diçka. Ajo është pasimi dhe emitimi i pejgamberit Allahut alaihi salatu wasalam. Raportin e tij me Allahun, që është më e rëndësishme. Raportin e tij me veten e tij, pastaj në raportin e tij me njerëzit tjerë vëllezër. Andaj Allahu ka thonë fettebi'uni yuhibbukumullah, mua mpasoni dhe juve do t'ju doj Allahu xhella wa ala. Dhe kjo është qëllimi i që ne vetë na don Allahu subhanahu wa taala. Personaliteti i pejgamberit Allahut alaihi salatu wasalam si njeri, pastaj si pejgamber, nuk ka lënë diçka anësh. Kjo se marrim një aspekt të jetës së tij, do ta shohim burr i kompletuar në atë aspekt. Do të marrim dhe hulumtojmë në aspekt tjetër të jetës së tij, do ta shohim se është njeri i kompletuar në atë aspekt. Ka arritur përsosmërinë e njerëzimit sallallahu alaihi wasallam. Do ta marrim jetën e tij si udhëheqës, është udhëheqës si shembulltyr. Jetën e tij si baba, është babaja shembulltyr. Jetën e tij si bashort, është bashkëshorti shembulltyr. Jetën e tij si shok, jetën e tij si mik, jetën e tij si një pjesëtar i shoqërisë ku ka jetuar. Do ta gjejmë se alaihi salatu wasalam ka qenë njeriu më i kompletuar sallallahu alaihi wasallam. Andaj Aisha radhiyallahu anha nuk ka pat fjalë që ta përshkruaj pejgamberin Allahut sallallahu alaihi wasallam, vetëm se thot ishte Kur'ani i cili este në për tokë. Transmetim tjetër, kur e kam pitoj Aisha, si ishte sjellja pejgamberit Allahut alaihi salatu wasalam, thoshte Aisha duke u menduar, kanë khuluquhu al-Qur'an. Sjellja e tij ishte libri i Allahut, ishte Kur'ani. Mishron të gjithë çka të cilën e gjente në librin Allahut subhanahu wa ta'ala. Andaj Allahu na urdhnoi neve që ta marrim si urnek pejgamberin Allahut sallallahu alaihi wasallam. Thot Ibn Hazmi rahimahullah, men arade khejra al-akhira, a i cili dëshiron mirësit e akhiretit, u hikmet e dunja dhe urësin e kësaj dunjaje, u adle sejra dhe drejtsin në jetën e ti, u li ihtiwa ala me hasin il-akhlak, dhe dëshiron që ti përmledh gjitha mirësit e sjeljeve, thot, u stihkak el fada ili bi esriha, dhe që ti meriton gjitha mirësit, فليقتدي بمحمد صلى الله عليه وسلم لتامرسي شيمبل محمد عليه الصلاه والسلام وليستمل اخلاقه ذلتي مر سيليت اتي سيلين اتي لتامرسي يرنك سي شيمبل نيتن اتي وسيره ما امكنه ذيتن اتي اج سا كا مونسي مر ات سي شيمبل مر سيلين اتي مر يتن اتي ثوت اعاننا الله على الاتساء به صلى الله عليه وسلم ثوت الله ننده موفت نباسيمين e pejgamberit Allahut alaihi salatu wassalam. Allahu na ndihmoj gjithme. Pejgamberi Allahut alaihi salatu wassalam përpara se të jetë pejgamber vëllezër, ishte baba, ishte prind, ishte bashort. Mirë, po se ndihpari i cili neve na shkon ndërmend që ta pasojmë pejgamberin Allahut alaihi salatu wassalam, ishte raporti i tij me Allahun. Andaj sahabët u interesoheshin. Në kohë kur nuk e shihnin duke bë pejgamberin Allahu sallallahu alajhi wasallam diçka në prezencën e tyre, shkonin pyetnin kush ka qenë prej sahabëve prezente a dimë edhe ne. Andaj Omeri radhiyallahu ta'ala anhu kishte një bashkë në të cilën punonte, kopsht, i cili ishte në periferitë të Medinës. Dhe kët kopsht e kishte me një prej banorëve të Medinës, ortak. Njëri shkonte te ky kopshti te kjo fush një ditë, kurse tjetri qëndronte me pejgamberin Allahut sallallahu alajhi wasallam, shënonte fjalët e pejgamberit Allahut alaihi salatu wasalam, memorizonte këshillat e pejgamberit Allahut alaihi salatu wasalam, dhe në mbrëmje shkonte ja tregonte ortakut të tij. Të nesërmen i ndronin pozitat. Njëri shkonte tek pejgamberi Allahut sallallahu alajhi wasallam gjatë gjithë ditës, kurse tjetri punonte arën, punonte fushën e tij. Pse? Nga se ti nuk mund të jesh gjithmonë pranë pejgamberit Allahut alaihi salatu wasalam. Mirë, po atyre ju interesonte gjithmonë gjendja e tij, pa marr parasysh a jam unë prezant apo nuk jam prezant. Unë duhet gjej mënyrë ta shoh se si sillej pejgamberi Allahut sallallahu alaihi wasalam në atko kur nuk jam unë aty. Kur jam nuk është problem, unë e shoh dhe e kuptoj dhe e perceptoj. Mirë, po kur nuk jam aty, ka ndodhur diçka e jashtëzakonshme, apo nuk ka ndodhë diçka e jashtëzakonshme, ka komentu ndo një andër, ka ndodhë ndo një rast, gjitha këto ata i e transmitori njëni tjetrit, radhiyallahu ta'ala anhum, e gjmein, për këtë qka pejgamberi Allahu sasem, si ndi parë, qka në intereson neve, ajo është lidhje e ti me Allahun azze o gjelë. Dhe kur flasim për pejgamberin Allahut, dhe lidhje në ti me Allahun, jemi të folë për krijesën më dashur të Allahut. Dhe mund të amendoni lidhje në kësaj krijese me Allahut. Thot Mughir ibn Shu'be radhiyallahu ta'ala anhu, nga Aisha radhiyallahu ta'ala anha,
Thot pejgamberi Allahut alaihi salatu wassalam, falte aq shumë namaz natë derisa ju anshin kamët. Dhe i thoshte Aisha, ja Rasulullah, a nuk ti ka falë Allahu mëkatet që kanë kaluar dhe ato që do t'i bësh në të ardhmen? Thonte pejgamberi Allahut sallallahu alaihi wasallam, e fela e kunu abden shekura, e pse mos bëhem rob falënderues dhe mirënjohës për këtë mirësi që më ka dhënë Allahu subhanahu wa taala. Po ashtu ka ardhur nga Ata rahimahullahu taala, thot shkuam unë dhe Ubejd ibn Umejr tek Aisha radhiyallahu anha. Këto ishin dy prej talebeve të Aishës. Ndërsa Ubejd ibn Umejr kishte një kohë që nuk e ka vizituar Aishën, nënën e tij. Do me thonë, ajo është nana e besimtarve dhe është nana jonë. Mirë, po ajo ka qenë mësusi i Atas dhe mësusi i Ubejdit. Andaj ka thonë Ubejd, ku je që një kosë në ke vizitu? Ka thonë Ubejdi, oj Aishe, oj nana ime, them ashtu si ka thonë i pari. Do me thonë pejgamberi Allahu s.a.s. Zit zur ghibben të zdet hubben, vizito më rallë do të shtohet dashuria. Vizito më rallë do të shtohet dashuria. Ka thon Aisha radiallahu ta'ala anha, leni këto arsye ti me Ubejd. Pastaj Ubejdi ka thon, okej okay, Aisha, atër më trego ti diçka më të çuditshme që e ke pa nga pejgamberi Allahut sallallahu alaihi wasallam. Thot Aisha akshu radiallahu ta'ala anha, një natë prej netve pejgamberi Allahut alaihi salatu wasalam erdhi tek unë. Ka qenë nata e Aishës, se pejgamberi Allahut sallallahu alaihi wasallam ka pas disa bashort dhe i ka nda me net. Dhe ka thon, o Aisha, kam një kërkes, ka thon, urdhnoi dërguari Allahut. Ka thonë, a nuk më le sonte që t'jem në adhurim të Zotit tim? Ka thonë Aisha radiallahu ta'ala anha, ja Rasulallah, unë dëshiroja fërsin të ande, mirë po pashtu dëshiroja dhe knatësin të ande. Zgjidhe cilën të aduash. Dëshiron që ndrosh me mu, qëndro. Dëshiron të adhurosh Allahun, adhuroj Allahun. Pastaj vazhdojnë Aisha dhe thotë, yni pejgamberi Allahut alaihi salatu wasalam namaz, deri sa filloj qaje, dhe ju lak fytyra e ti prej lodve të ti, alihi salatu wasalam. Pastaj thot qante, derisa ju lak mjekra e ti, sallallahu alihi wasalam. Pastaj thot qante, derisa e lagi tokën nën të, sallallahu alihi wasalam. Dhe vazhdoj të falet, derisa erdi Bilali, radhiallahu ta'ala anhu. Dhe e papi nga merin Allahut, alihi salatu wasalam, këtë gjendje. Dhe i tha, ja Rasulallah, lime tepki, o ka dugu fira leke ma të këtde me min dhembik, pse qanë, dërsa ty t'jen falë më kate që i ke bo më parë, ka thonë për nga mirë Allahut alihi salatu wasalam, e fela e kunu abden shekura, e pse mos bëhem robë falenderues, ka thonë pasha Allahun, ma është zbrit një ajet, mirë për ata të cilët nuk meditojnë dhe nuk mendojnë për kuptimin e këti ajetit. Ka thonë pastaj Bilali, cili është kjo ajet, ja Rasulallah, ka thonë pejgamberi Allahut sallallahu alaihi wasallam, për këtë ajet, inne fi khalqi samawati wal ardi, wa ikhtilafi al-layli wan nahar, la ayatin li ulil albab, me të vërtet në krijimin e qejve dhe tokës, dhe ndrimin e natës dhe ditës, ka argumente për ata cilët kanë intelekt dhe për ata cilët mendojnë. Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim, ata cilët përmendin dhe madhrojnë Allahun kam dhe ulur dhe shtrim gjitha gjendje, ata e madhrojnë dhe përmendin Allahun subhanahu wa ta'ala. Rabbana ma khalaqta hadha batila, Zoti jon, nuk e krijove këtë për kot, këtë që është përreth nesh nuk e ke krijuar për kot. Subhanaka faqina adhaban nar, qofsh i lartësuar o Allah, na ruaj nga dënimi i zjarrit, qofsh i lartësuar nga ata cilët mendojnë se këtë që e ke krijuar për kot. Andaj ka thonë pejgamberi Allahut sallallahu alaihi wasallam, më është zbrit një ajet mirë për ata cilët nuk meditojnë për këtë fjalë të Allahut subhanahu wa taala. Realisht janë dy ajete në librin e Allahut subhanahu wa taala. Ki është ibadeti pejgamberit Allahut sallallahu alaihi wasallam? Do të thash ndal një natë dhe ka lexuar vetëm një ajet nga libri i Allahut xhella wa ala. Dëshirosh agjerim, thotë Enesi radhiyallahu taala anhu, pejgamberi Allahut sallallahu alaihi wasallam agjeronte në muaj, gjatë një muaji, derisa mendonim se nuk do ta ndërpres agjerimin për atë muaj. Pas asaj pushonte nga agjerimi gjatë një muaji, derisa mendonim se nuk do të agjeroj asnjë ditë në atë muaj. Ka agjeru dhe ka prish agjerimin. Ka fal namaz natë dhe ka flet alaihi salatu wasalam. Ka bo gjitha adhurimet ashtu si që donë Allahu, ashtu si që ka urdhru Allahu, duke mos e shtrëngu fejnë Allahu subhanahu wa ta'ala, më shumë se sa që e donë Allahu gjellë wa ala. Për këtë qka kjo është pëtimi me cilin janë urdhruar njerëzit që ta pasojnë, rruga e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam.
Dikush mund thot, po kish pejgamberi Allahut, nuk ka pat gajle tjetër. Gajle e ti ka qenë adhurimi dhe namazin dhe Allahut. Unë i themi jo pasha Allahun. Gajle e ti ishte që nga sendet më elementare në shtëpin e ti, derin gjërat më të ndërlikuara me një shoqëri, me një shtet të sa po formuar, i cili kishte armiq në gjithë dynjan. Këto ishin gajlet e tija. Mirë po kjo nuk e privonte pejgamberin Allahut sallallahu alajhi wasallam nga buzëqeshja. Nuk e privonte nga shoqërimi sahabeve. Nuk e privonte nga selami. Nuk e privonte nga ndejet me njerëzit e afër dhe të largët. Thot Abdullah ibn Mesudi radhiyallahu ta'ala anhu. Thot pejgamberi Allahut alaihi salatu wasallam hadithin ibn Mesudit. Tha thot pejgamberi Allahut, unë me të vërtetë e di njeriu në fundit që do të hyjë në xhennet. Dhe njeriu në fundit i cili do të del prej zjarri, do të thonë ki i cili i fundit do të hyjë në xhennet, do të jetë i fundit që do të del prej zjarri dhe pastaj më askush nuk del prej zjarri. Dhe thot Ibn Mesudin këtë hadith, të cilin e kemi shpjeguar më duket një dy herë më herët. Po shkurtimisht, ky njeriu do të del prej zjarri, dhe do të kalon mbi sirat, dhe do të bjerë në zjarr, dhe Allahu do ta ngre. Do të vazhdon të ecë, do të bjerë, do të ngre, do të vazhdon të ecë, deri sa ta kalon siratin, dhe kur do ta kalon siratin, do të those, te bara ke ledhine gjani mink, do të kthejt ka zjari, dhe do të thot qoft i lartësuar, dhe qoft i madhruar, a i cili më shpotoj prej te jo zjarë. Pas asaj, do të afrohet ka gjenneti. Dhe do të thot, o Allah, unë nuk dëshiroj, vetëm se një dru, i cili do të mbon hije, dhe një burim uj të cilin do të kem afër këti droni. Thot Allahu, o robim, a nuk të shpëtova prej zjari dhe të bana që dalish ka ki dënim? Thot po, o Allah, mirë po vetëm një dron, cili do të kjetë fruta dhe uj cili do të kjetë në këtë droni. Thot Allahu, ashtu qaftë, e jo të jashtë. Pas asaj, e merë këtë dronin, pim prej ujt i cili është e ki droni, mirë po kur e shenjë një dronë më të mirë se ki droni, i thotë o Allah, atë pëjmën, nuk e du më këtë. Allah i thotë o biri, o biri Ademit, o robin, a nuk më dhe besë se nuk do të lypësh ma asgjë për pos kësaj, thotë po Allah, mirë po ki është më i mirë se ki. Thotë Allah o ki qoftë, mere dhe dytin, kur e merë dytin, Allahu Gjellewa Ala, jep të mira, mirë po ajë duke shku të druni i parë, të i dyti dhe të ki treti. Allahu ja bënd njëjtët pytje, a ja jep njëjtën besë, thotë Allah ma nuk lypi. Dhe betohet në Allahun se s'lip ma. Dhe kur afro të ki treti, dhe gjonë zëra. Dhe gjonë zëra të banor dhe gjennetit. Thotë Allahun vetë këtua. Banor të gjennetit kënë hinë gjennet, a unë e vetë. Pas të i bëndua, o Allah. Edhe unë du në gjennet. Ku t'jesë në gjennet? Pastaj Allahu i thot, a nuk ke dhën besë se nuk do lypish më? Thot po Allah. Mirë, po kush u reziston këtyre zënave? Kush i reziston këtij qejfi dhe kësaj mirësie? Xhenetin e dëgjon. Allahu i thot, mirë robi im. Dhe kjo është kërkesa e fundit, të hin xhenet. Kur hin xhenet, ka ar transmetim që Allahu i thot, gjej vendin ton, thot se ne gjej vendin tim. Gjithë banorët e xhenetit i kanë thënë, s'ka vend më. Thot robi im, temenne, shpreso. Thot, qka shpresoj? Shpreso, qfar dëshiron? Dhe shpresonaj. Ka shpresu sa ka kjo dinjaja prej mirësive në ta. Thot, Allahu o robim, a vetëm kaq? Thot, vetëm kaq. Thot, leke mithleha, ua mithleha, ua mithleha. Ka artë transmitim që pejgamberi Allahu s.a.s. ka numruar 9 her ose 10 her. E ke aq, edhe aq, edhe aq, 10 fish. Pastaj është ndalë kjo njeri dhe ka thonë, e te s'haruminni, o entel melik, a talësh me mu, o Allah, ndërsa ti, do me thonë, kjo nuk i thot, kjo fjallë Allahut, a talësh me mu, kurse ti e mbreti dhe sundimtari, kurse ti Allahu, pastaj pejgamberi Allahu s'asenem, buzëqeshi, thot Abdullahu e shikova pejgamberin Allahu s'asenem, deri sa buzëqeshi, aq shumë, sa që ju duken dhe mbalët, thamë ja Resul Allah, pse qeshë, nga se Allahu qeshi nga thënje e këti njeriut. Andaj ka qesh pejgamberi Allahu s.a.s. dhe ka qesh Abdullah ibn Mes'udi kure ka transmitu këtë hadith dhe djetarët e hadithit kanë qesh gjatë transmitimit të këti hadithi nga habije e këti njeriut dhe nga bujaria e Zotit Gjelle Gjelaluhu. Ka thënë ibn Qajimi rahimahullah. Qeshja pejgamberi Allahu s.a.s. ishte buzë qeshje. Thot shumice e qeshjes
ishte buzqeshje, jo thot shumica, po e gjithë qeshja pejgamberit Allahut sallallahu alajhi wasallam ishte buzqeshje, domethën nuk qeshte me zon, maksimum çka ke mund çohish ishin dhëmballt, domethën nga qejfi dhe nga kënaqësia e pejgamberit Allahut sallallahu alajhi wasallam. Ky ishte i dërguari i Allahut. S'ka pat gajle, ka pat gajle më shumë se ne. Gajlet e dynjas dhe të ahiretit. S'ka pat sprova, ka pat sprova më shumë se ne. Ashtu si çka thon pejgamberi Allahu sallallahu alajhi wasallam, "Eshaddu an-nasi bala'an al-anbiya'u thumma al-amthalu fal-amthal." Njerëzit më të sprovuar janë pejgambert, pastaj ata të cilët ju ngjajnë më shumë ti pastaj ata të cilët ju ngjajnë pak më pak se këta të parët. Andaj këto janë njerëzit më të sprovuar. Dhe mos thot dikush se pejgamberi Allahu sallallahu alajhi wasallam nuk ka pat gajle tjetër vetëm se që ta adhuron Allahun në shtëpinë e tij ose në xhaminë e tij. Përkundrazi ka pat gjitha gajlet e dinjas mbi supet e tij sallallahu alaihi wasallam. Dikush mund thot, po ky pejgamber ka pat gjitha mirësit, ka pat rehati, ka pat pasuri, ka jetu si ka dash që tërkush ka punu, ky ka jetu dhe ka ngran. Themi nuk është ashtu. Kush di vetëm pak për jetën e pejgamberit Allahu sallallahu alaihi wasallam, e din që ky ishte pasaniku më bujar dhe fukaraja më durimtar. Ishtë pasanik bujar dhe fukara durimtar. Andaj thot Ibn Abbasi radiallahu ta'ala anhuma, për një duat për nga merit Allahut sallallahu alaihi wasallam, për cilën kemi nevoj gjithë ne, thonë të Allahumme kanni'ni fi bima razaqteni, o Allah më bënd knaqem, më bënd jemi knaqur ma që më ke furnizuar, ma ke furnizu këtë, ma ke dhënë këtë, bënëm që të knaqem ma. Dhe kjo është diçka e cila na mungon sot. Sepse sot neve nëse na jepet një gotë me diçka, ne e duam të dytën. Kjo se na jepet e dyta, e duam të tretën. Kjo se na jepet një veturë, mendojmë më një herë për pak më të mirë se ajo. Kjo se na jepet një banesë dhe shtëpi, mendojmë për pak më të mirë se ajo. Si mund të avancojmë ne në këtë pikë? Duke harru lloje tjera të avancimit. Kemi harru avancimin e personalitetit ton, kemi harru avancimin e gjendjes ton të imanit, kemi harru avancimin e lidhjes ton me Allahun xhallahu ala, për shkak se këto tjerat na preokupojnë dhe na angazhojnë dhe na largojnë nga këto gjëra të cilat janë më prioritare, vëllezër. E pejgamberi Allahu sallallahu alajhi wasallam i dërguari Allahut po bënte dua, o Allah bënëm të jemi kënaqur me atë që ma ke dhënë. Vazhdon dhe thot sallallahu alaihi wasallam, "Wa barik li fi", dhe më jep bereqet në atë. Okej, un kam rrok 300 euro, kam rrok 400 euro. O Allah jepëm bereqet, se ka njerëz i marrin 500 euro dhe 1000 euro, nuk i shohin ato 1000 euro tas pak, as bereqetin e tyre. As me e pyet ku i harxhon, nuk e din ku i harxhon. Merr shumë më shumë, nuk e din ku i ka harxhuar valla. Nga sa Allahu nuk i ka dhënë bereqet ndon. Allahu nuk e ka bë parën e tij stabile. Nuk e sheh vendin ajo parë. E harxhon sende pa lidhje. Gruaja e tij ka nevojë, nëna e tij ka nevojë, fëmia e tij ka nevojë, e gjithë rroga e tij ka shkuar sende pa lidhje. Nga sa Allahu nuk i ka dhënë bereqet. As nuk e ka bë të jetë i kënaqur me atë cilën ja ka dhënë Allahu xhallahu ala. Vazhdon dhe thot pejgamberi Allahu sallallahu alajhi wasallam, "Wa khluf alayya kull ghaiba." Dhe thot, "O Allah, ma kthe mua çdo gjë e cila më mungon. Ma jep mua çdo gjë e cila më mungon dhe është e dobishme për mua." Allahu të jemi. Dhe gjithë çka është e Allahut. Qofse Allahu s'na jep këto gjëra, kush do t'na jep? Andaj adresoje kërkesën tënde, ankesën tënde te kush? Tek Allahu xhallahu ala. Jo te dikush tjetër prej robërve të Allahut subhanahu wa taala. Tregon Omeri radhiyallahu taala anhu për një rast që gjithë ju e dini. Thot hyna një ditë prej ditëve në shtëpinë e pejgamberit Allahut alaihi salatu wasalam. Dhe pash pejgamberin Allahu sallallahu alaihi wasallam të shtrir mbi një shtresë prej hasri. Hasër e dini që është. Ajo që ka bëhet shtres prej kashte. Edhe ajo është bëhet, do me thonë, prej gjetheve të palmës. Pastaj thot, shikova hasrin e pejgamberit Allahu sallallahu alajhi wasallam, i cili ishte mbi krevat, dhe shikova vendin ku pejgamberi Allahu sallallahu alajhi wasallam duhet të mban ushqimin. Ne sot i kemi frigorifera, i kemi dhomat veçanta ku mbajnë rezervat ushqimit. Omeri ka shikuar qëfar ka prej rezervave të ushqimit shtëpinë e pejgamberit Allahut. Ka pat një dollap të vogël, i thonë hazane. Ka shikuar aty, ka thonë nuk shihja më shumë si një grusht miell. Pastaj thotë shikoja gjendjen e pejgamberit Allahut sallallahu alajhi wasallam dhe më lotuan syt, nga se kur pejgamberi Allahut sallallahu alajhi wasallam, do të thonë u kthi nga ana tjetër mbi këtë hasrin e tij, ja pa shenjat e hasrit në trup, e hasrit në trupin e tij. Pastaj më pa thot pejgamberi Allahu sallallahu alajhi wasallam dhe më tha Ibn al-Khattab, "Lime tebki, o biri Khattabit, pse qan?"
I thash, ja Rasulallah, shikova këtë dollapin tënd të vogël, çka ka prej rezervave të ushqimit dhe nuk pash vetëm se këtë mielin, s'ka asgjë tjetër. Pastaj shikova gjendjen tënde dhe ku je i shtrim dhe krasova gjendjen tënde me gjendjen e Cezarit dhe me gjendjen e Kisras, do me thonë perandorit Persian. Pastaj pejgamberi Allahu sa se në mbusqeshi dhe tha, Omer, a nuk je i knaqur që ata ta kenë këtë dynja dhe ne ta kemi ahiretin? Kul tu bela aja Rasulallah. Pa thash po si o i dërguari Allahu. E tyre është dynjaja. Ata le të punojnë për dynja, le të lodhen për dynja, dërsa ne do të punojnë për dynja dhe ahiret. Kështu është besimtari. Po qëllim do ta kemi ahiretin. Kurse dynjan vetëm mjet dhe rrug deri tek destinacioni final. Aja është ahireti. Andaj pejgamberi Allahu sallallahu alajhi wasallam i ka pa lotët e Omerit dhe ka pa se si këto lot kanë prek faqet dhe fytyrën dhe mjekrën e Omerit dhe ka bu stjesh dhe ka thonë kjo është dynja, kalon 50 vjet, 100 vjet, 100 do të kalon, mund t'jen gjata në momentet ndryshme tjetës, mirë po do të kalon. E rëndësishmja është ajo cila është në ahiret. Thotë Aisha radhiyallahu ta'ala anha në transmetimin e do me thonë e saj nga Urwa ibn Zubair, familja pejgamberit Allahut alaihi salatu wasalam, kur ndoste që me një ditë të han dy ushqime, njëri prej tyre ishte hurma. Kur ndodhte dy ushqime të han, po, njëri është hurma, dije. Diçka cila ne hanë mbas darkë, do të thonë si desert. Anglisht i thonë snacks. Merë këtu hapak, vazhdo. Ai thotë njëri ushqim ishte hurma. Në transmetim tjetër nga Urwa nga Aisha radhiyallahu ta'ala anha, thot Aisha radhiyallahu ta'ala anha, nuk është ngop familja pejgamberit Allahut sallallahu alaihi wasallam me ushqim derisa është liruar Khajberi. E pyetën po çfarë keni ngrën, o nona jon? Tha Aisha radhiyallahu ta'ala anha, al-aswadain, dy zezat i kemi ngrën. Do të thon ujin dhe hurma. Ki është ushqimi jon? Kur është liruar Khajberi? Vitin e 6 Hijretit. 4 vjet para vdekjes pejgamberit Allahut sallallahu alaihi wasallam. Deri atëherë nuk janë ngop familja pejgamberit Allahut alaihi salatu wasalam me ushqim. Kjo ka qenë jeta askete e pejgamberit Allahut alaihi salatu wasalam. As ka pat mundësi apo nuk ka dasht. Pejgamberi Allahut sallallahu alaihi wasalam ka pat çdo mundësi për t'u bë pasanik. A dini kur? Nga ditët e para të thirrjes së tij në Mekë. Ka ardh Utbe ibn al-Walid dhe i ka thonë, o Muhammed, a do më dëgjosh vetëm pak? Ka thonë pejgamberi Allahu sallallahu alajhi wasallam, urdhno. Pastaj Utbeja, i cili ka qenë prej të urdhve të Qurayshve, i ka thonë, qofse e ke për martesë, do të martojmë me bijat më të bukura të Arabëve. Ka thonë, qofse e ke, je i gjindosët, do të gjejmë njëri i cili do të shëron. Qofse e ke për shkaqe politike, dëshiron autoritet, ne do të bëjmë kryetar tonit. Qofse e ke për pare, do të pasurim gjithë pasurin e Arabëve do ta mbledhim. Pastaj ka thonë pejgamberi Allahu sallallahu alajhi wasallam, a e krijte? Ka thonë e krijta. Pastaj i ka lexu, do të thonë disa ajete nga surja Fussilet. Derisa ka arrin pjesën e Sejdës. Dhe kur ka shkuar Utbe te Qurayshët dhe ka pa Ebu Xehli ka qenë shumë i mençëm. E ka pa Utben i cili ka qenë i shtyr mosh, ka thonë pasha Allahun, ky vjen me ftyr tjetër, jo me atë ftyr me cilën shkojte Muhammedi s.a.s. Nga se është ndiku prej fjalve të Allahu Gjelle wa Ala. Gjitha ja kanë dhonë, dëshiron shtet, shtetin të japin. Ka thonë ja. Që unë qëfar dëshiroj? Dëgjoj fjalë të Allahu Gjelle wa Ala. Këtë unë dëshiroj. Unë të rast në këtë që ka thretë Allahu subhanahu wa ta'ala. Ka pat mundësi për nga meri Allahu s.a.s. tjetë pasani ku më i madhë nga dishullin arabik në atë kohë. Mirë po, nuk ka dëshiru që këtë të bën hesab të fejës Allahut subhanahu wa ta'ala, logari të dinit Allahut azze u gjellë. Andaj ka zgjith që tjetë të rob dhe i dërguari Allahut, se Allahu gjellë u ala i ka thonë o Muhammed, a dëshiron t'jesh mbret dhe pengamberi Allahut, apo rob dhe pengamberi Allahut. Gjdoher i ka thonë për pasit që tjetë të rob dhe pengamberi Allahut. Andaj ka thonë mos më ngrit një mua, ashtu si që ngritën krishtert Isajna alaihi salam, po thoni robi Allahut dhe i dërguari ti. Thoni robi Allahut dhe i dërguari ti, andaj në shahadetin ton për para themi që ai është robi Allahut dhe pastaj themi se është i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam.
Kjo se jena të folë për Muhammedin s.a.s. si bashkëshort, jemi të folë për bashkëshortin më të mirë. Ma dje jemi të folë për atë i cili kanë zitë që burra tjenë më të mirë ndaj bashkëshorteve të tyre. Dhe na ka thonë, kush dëshiron, ka thonë më i miri për jush, është më i miri me familjen e ti. Dërsa unë jam më i miri me familjen time. Unë jam numër një, pastaj vinë njerëzit tjerë. Andaj meriton që ajtë merët si yrnek një jetën tonë. Në këtë aspekt, kush ka bashorte, le ta merë pejgamberin Allahu s.a.s. si yrnek një jetën e ti. Thot Aisha radhiyallahu ta'ala anha, pasha Allahun, pejgamberi Allahu s.a.s. nuk e pa të rreh asë një grua, asë një shërbetor, dhe asë një njeri tjetër për posë nëse ishte në luft në rrugt Allahu. Luft po, atëre ka që dorën e ti. Se rrethanat jam krejtësisht ndryshe. Mirë, po në gjendje normale, asë njëherë pejgamberi Allahu s.a.s. nuk e ka quar dorën e ti, që ti bije dikujt, sallallahu alaihi wasallam. Madje thot Aisha, kur e kam pyet, oj Aisha, si ishte pejgamberi Allahu s.a.s. me ju bashortet, thonte, kane je komu fi mihneti ahlihi. I bante punë të familjes së ti, i bante punë të bashortes së ti. Merte pejgamberi Allahu s.a.s. regulon të nallet e tia vetë. Merte pejgamberi Allahu sallallahu alaihi wasallam i arnon të teshat e tia vetë, alaihi salatu wasallam. Mirë, po Aisha nuk ka harru diçka burrore ta përmende këtu. Cilësi burrash. Ka thonë, po kur vjen të kohë e namazit, qohëj dhe nuk në njifte aska. Shkon në gjami. Kur vjen kohë e namazit, nuk është puna burit i fshije, këpust e tia, nuk është puna që burit pregadit ushqim, është puna që tjetë në gjami, nga sa Allah u donë që ajtë jetë aty atëherë. Allah u donë që ne ti ndihmojnë familjes tonë, mirë po jonë logarit e imanit tantë. Bashorte stantë, jonë logarit imanit tantë. Andaj thot Aisha, da të regon për baraspeshën e pejgamberit Allahut sallallahu alaihi wasallam, në raportin e ti me Allahun dhe në raportin e ti me njerëzit tjerë, duke filluar fillimisht nga njerëzit më të afër të familjes së ti. Dëshiron, qohësh gjendjen e ti me bijat e tia, gjendjen e ti me fëmijët e ti, lexo për pejgamberin Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe bijat e tia, për pejgamberin Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe nipnit e ti, për pejgamberin Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe djemt e ti, kur ka vdekë Ibrahimi i biri pejgamberit Allahut alaihi salatu wasalam nuk ishte në shtëpinë e pejgamberit Allahut alaihi salatu wasalam. Dhe ka ardhur një lajmtar dhe ka thonë ja Rasulullah, Ibrahimi është shumë i smur. Pastaj pejgamberi Allahut ka thonë do të vi. Pas asaj ka ardhur përsëri lajmtari, ja Rasulullah, gjendja nuk është për ta shtyj. Duhet të vish më një herë. Pastaj ka shkuar pejgamberi Allahut sallallahu alaihi wasalam. E ka gjetë Ibrahimin gjallë, po kur e ka marrë në krah, Ibrahimi ka ndruje dhe ja ka dorëzuar shpirtin Allahut xhelal. Pejgamberi Allahu s.a.s.m. ka qaj dhe i ka lotu syt dhe ka thonë kjo është rahmeti. Ka thonë dhe me dëvërtet, o Ibrahim, ne jemi të pikluar dhe jemi të mërzitur me ndarjen tonë nga ti. Dhe zemra na dhem për këtë ndarje, mirë po nuk themi vetëm sa atë e cila e knaqë Allahu në zogjel. Wala në kulu illa ma jurdi rabbena. Nuk themi vetëm sa atë e cila është në rizane Allahu xhelle wa'ala. Kjo është iman, kjo është rahmet, dhe është iman njëkohësisht. Andaj, thot Aisha radhiyallahu ta'ala anha, pejgamberi Allahu s.a.s. ishte ulur me bashortet e dhia dhe biset si njeriu në familjen e ti, fjalë qeta, thjeshta, dhe vinte thot Fatime, bija e ti, radhiyallahu ta'ala anha, dhe është e vetmja prej fëmijëve të ti e cila ka jetu pas vdekjes pejgamberit Allahu s.a.s. Thot pejgamberi Allahu s.a.s. qohej në kam, dhe ja liron të vendin Fatimes, dhe ja puth të duar të saja dhe ulte në vendin ku ishtë ullur pejgamberi Allahu s.a.s. Kjo është një, po kja nuk është u dheqe si ati shtetë, kjo është aje është. Mirë, po kjo është jetë e ti me familjen e ti. Kja nuk është pejgamberi Allahu, aje është. Po kjo është mardhënja e ti me njërzit më të afërt. Ky njëri po ashtu ka qenë u dheqe së shteti. Dhe kur jemi të folë për u dheqe, jemi të folë për një lider i cili ka arritur për sosmërinë e tij në udhëheqësi. Kur i përmendet sot dikujt fjala lider, mendon për njerëzit diktator, gjë e cila pejgamberi Allahu asesi nuk ka qenë. Larg asaj, thotë Enesi, pasha Allahun, pejgamberi Allahu dilte për një punë të rëndësishme dhe kapte ndonjë vajzë e vogël nga rruga, e kapte për dorë dhe e çonte pejgamberin Allahu ku dëshironte ajo. Far punësh ka fëmia? Ka punë të luje, qatje, vizita, dhe nuk e lëshon të thot pejgamberi Allahu s.a.s.e. dorën e ti, deri sa ajo të lëshon të dorën e ti. Ajë nuk e lëshon dorën. Kur ajo e lëshon të dorën e ti,
atëherë pejgamberi Allahu sallallahu alajhi wasallam largohi. Kjo është udhëheqës i but walau kunta faddan ghalidha alqalbi lam faddu min hawlik. Thot Allahu o Muhammed, qofse ti ishe i ngurt, i vrazh zemër ngurt, gjithë përreth teje ishin largu. Mirë po pejgamberi Allahu sallallahu alajhi wasallam kana bil mu'minina raufa. Ishte ndaj besimtarve i but, ishte ndaj besimtarve i mëshirshëm sallallahu alaihi wasallam. Thotë Enesi radhiyallahu ta'ala anhu, kur dikush prej njerëzve jashtrinte dorën pejgamberit Allahu alaihi salatu wasalam, nuk e lçonte derisa pala tjetër nuk e lçonte dorën e tij. Dhe shikonte në fytyrat njerëj gjatë kohës kur bisedonte me të. Nuk jam unë më ndryshe se njerëzit tjerë. Kur dikush flet me mua, ja jap atë që meriton. Ja jap dorën si burr dhe shikojnë si burr dhe nuk e lshoj dorën e tij derisa ai ta lshon dhe nuk e hek shikimin prej tij derisa ai ta hek dhe largon shikimin e tij nga unë. Kështu ishte pejgamberi Allahu sallallahu alajhi wasallam. Njeriu më i rëndësishëm në shoqëri nuk e lshonte dorën e tij. Jo, për atë ti je më i rëndësishëm se ai. Andaj Allahu azza wa jall kur e ka cilësu pejgamberin Allahu sallallahu alajhi wasallam e ka thonë, ne kemi dërguar një pejgamber prej jush. Do me thonë, pjesë e mishit tuaj është një prej jush, nuk ka ardhë nga Marsi, as nuk ka ardhë nga një planet tjetër, është një prej jush i të cilit i dhem çdo gjë e cila ju ndodh besimtarve. Është i kujdesshëm ndaj tyre. Azizun alayhi ma anittum, harisun alaykum. Është aziz alayhi ma anittum. Është rrad për atë kur juve ju ndodh diçka. Është i kujdesshëm për ju. Ku është filani, se s'ka dal namaz, kush është smu, kush është pasuru. Gjitha këto pejgamberi Allahu sallallahu alajhi wasallam i ka menduar vlezër. Madje jo vetëm kaq, ka menduar për mua dhe për ty. Ka thonë waditu law ara ikhwani, tha shpresoj që ti shoh vlezrit e mi. Qalu awalasna ikhwanaka ya rasulullah, tha na nuk jemi ne vlezrit e tu i dërguari Allahut. Qale bel antum ashabi, ju jeni shokët e mi, ndërsa vlezrit e mi janë ata cilët më kanë besu dhe nuk më kanë pa. Elus Allahun azze o gjell që ne t'jemi pre atyre cilët pejgamberi Allahu sallallahu alejhi ve selleme i ka përmend këtë hadith. Kjo është shembulltyra jonë o vëllezër, dhe duhet krenohemi me veten ton se kemi kësilloj njeriu si shembulltyr, dhe duhet fëmijëve ton t'ua bëjmë me dije. E din kë e pasoj unë si bab, nana ti thote fëmijut vet, e din kë e pasoj unë si nan, e pasoj një burr i cili e ka pat emrin Muhammed ibn Abdullah sallallahu alejhi ve selleme. I krenar me pasimin tënd ndaj Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Se pasha Allahun, siç është imami jon sallallahu alaihi wasallam, në këtë dynjë shpresojmë që të jetë në ahiret. Me sahabët e pejgamberit Allahu sallallahu alaihi wasallam, me dietarët ton, sahabët e pejgamberit Allahu alaihi salatu wasallam, e kanë pa pejgamberin Allahu alaihi salatu wasallam si model të çdo urdhri të Allahut azza wa jall. Andaj kanë vepruar gjithçka. Kënar dietarët ton të tjerë, Ebu Hanife, Malik, Shafi, Ahmed, Sufjanat, Lejthi, të gjithë e kam pat këtë gajle. Si unë të bëhem pasusi Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Të gjithë e kam pat vetëm këtë gajle. Dhe si unë të apërcjell gjeneratave të reja, dashurin për këtë Muhammed alaihi salatu wasallam dhe pasimin e këti pejgamberit Allahut sallallahu alaihi wasallam. Mirë po, kur jemi tek çështja e fëmijëve dhe edukimit të tyre, dije se pejgamberi Allahu sallallahu alajhi wasallam ishte njeriu më i butë me fëmijët e tij. Merre për shembull Hasanin dhe Husajnin radhiyallahu ta'ala anhuma. Falte namaz pejgamberi Allahu alajhi salatu wasallam dhe Hasani hypte mbi kokën e pejgamberit Allahu alajhi salatu wasallam duke qenë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam sejdë dhe nuk e çonte kokën derisa Hasani largohej. E merrte pejgamberi Allahu sallallahu alajhi wasallam e përgdhelte dhe i merrte erë dhe thonte, "Ky djalosh, ky biri im është borziloku im në këtë dynja dhe është borziloku im në xhennet." Dhe thoshte këto djemtë e mi janë zotërit e banorëve të xhennetit. Kështu ishte ndaj fëmijëve. Mirë, po kur ishte feja Allahut, pejgamberi Allahu sallallahu alajhi wasallam gjithë mbi minber. Erdhi Usame ibn Zejd dhe tha, "Ja Rasulullah, ajo Fatime, një grua e cila kishte vjedh, a ka mundësi të ndërmjetësojmë, t'ja falim këtë mëkat?" Pejgamberi Allahu sallallahu alajhi wasallam harroi se Usami është për para ti. Tha, "O Usame, e te shfa fi haddin min hududillah, a jetu ndërmjetësu me një ligj prej ligjeve të Allahut?"
është krija jo punë. Asaj dora duhet i pritet. Pastaj pejgamberi Allahu sa selam, unë gjithë mbi minber, e falenderoj Allahun dhe e lavdoj atë, pastaj tha, o ju njerës, leu enne Fatime, bintu Muhammedin sërakat, le kataktu jedeha. O ju njerës, qofë se Fatimje e bia Muhammedit kishte vjetë, ja kisha kun dorë. Qka mendoni ju? Feja Allahut dhe ligjet Allahut nuk ndryshon me një ndërmjecim, edhe pse Usami është i dashur të kun. Mirë po kjo nuk ndryshon fejën Allah. E bardha është e bardhë dhe duhet llogaritur si e tillë. Dhe e zezë është e zezë dhe duhet llogaritur si e tillë. Në rast tjetër, pejgamberi Allahu sallallahu alajhi wasallam dhe ka ardhur transmetim që ky është njeriu i parë të cilit i është prej dora për vjedhje. Dhe pejgamberi Allahu sallallahu alajhi wasallam ishte mërzit shumë. Dhe thanë, ja Rasulallah, a mërzitesh për këtë të cilin dorën ja kina prej? Tha pejgamberi Allahu sallallahu alajhi wasallam, mos i bani ndihmtar të shejtanit ndaj vllaut tuaj. Mos e ndihmoni shejtanin ndaj vllaut tuaj. Po falni njëri me tjetrin. Ndërsa deri kur të vjen puna, që kjo të hi do me thonë me fjalë tjera në sistem gjyqësor, kur të hi më në gjyqë, kjo punë është kry. Po ke mundësi t'ja falësh para saj falja. Po kur të vijet deri këtu, ne nuk i shkelim kufijtë Allahu të zëgjel. Mirë po pejgamberin Allahu s.a.s. e ka mërzit kjo. Në transmitimin e Ibn Hibbanit nëse zgaboj, thot pejgamberi Allahu s.a.s. e si mos mërzitem kur një pjestari të umetit tim i është prej një pjesë e trupit tim, sallallahu alaihi wasallam. Ligji Allahut, mirë po e ka mërzit pejgamberin Allahu s.a.s. se dikush ka vjedh, ne pasaj e shprej dorë. Allahu na ruaj. Ky është pejgamberi jon alaihi salatu wasalam. Dhe kjo cilën ne e themi vëllezër, nuk e plotson as 1% të hakut që e kemi ne ndaj Muhamedit sallallahu alaihi wasalam. Dhe nëse ne folnim për pejgamberin Allahu sallallahu alaihi wasalam, pejgamberi Allahu sallallahu alaihi wasalam meriton për çdo rresht të kësaj ligjërate të mbajmë ligjërat në veçantë. Pasha Allah. Edhe nuk do të ishte pak. Nëse thuhet çfarë teme ka filan ditën ligjërat, thuj flitet për pejgamberin Allahu sallallahu alaihi wasalam. Dhe nuk do të ishte pak. Derisa ta kuptojmë ne vlerën dhe pozitën e këtij njeriu tek Allahu, pastaj në zemrat e secilit prej nesh. Lutë Allahun azza wa jall që Allahu na bashkon me pejgamberin Allahu sallallahu alaihi wasallam firdevs selam. Lutë Allahun azza wa jall që pejgamberi Allahu sallallahu alaihi wasallam na pritë tek haudi i tij dhe mos jemi prej atyre të cilët do të refuzohen dhe do të largohen nga haudi i tij sallallahu alaihi wasallam. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.